Shqipëria po punon për një marrëveshje ekstradimi me Dubajin, ku dyshohet se strehohen prej vitesh shumë koka grupesh kriminale. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja theksoi se krahas Dubajit po punohet edhe me ato vende të tjera, ku mendohet se përfshihen shtetas shqiptar që akuzohen për vepra të ndryshme penale. E kam deklaruar dhe në parlament. Ministria e Drejtësisë ka kërkuar dhe do të vazhdoj të kërkoj të kemi marrëveshje ekstradimi dhe marrëveshje bashkëpunimi në fushën e ndihmës juridiko-penale me të gjitha ato shtete ku në vlerësim të analizës të gjithë agjensive të sigurisë, por dhe të prokurorisë, ndodhen shtetas shqiptar që janë në konflikt me ligjin. Natyrisht do të vazhdojmë përpjekjet tona edhe në këtë drejtim. Nga burgu i Fierit, ku zhvilloi një takim me të gjithë punonjësit, ministri shpjegoi edhe arsyen se pse rritja e pagave u aplikua një muaj me vonesë. Efektet financiare do shtrirshin nga një gushti. Por për arsye që dihen sepse akti normativ i buxhetit filloi në korrik dhe u miratua në parlament me vonesë, efektet financiare u spostuan në 1 shtator. Pra, gjithçka lidhet me një veprimtari të organeve të administratës shtetërore. Krahas pagave të reja, të cilat do të jenë të ndryshme për secilën kategori, administrata e burgjeve do të pajiset edhe me uniforma të reja.